Përshëndetje Besnik. Përshëndetje Arsen, përshëndetje për të gjithë teleshikuesit. Faleminderit shumë që pranuat jeni pjesë e këtij emisioni, ndonë se jeni duke u tuar, pra po me gjithatë është shumë rëndësit ju kemi në këtë transmitim direkt për të kuptuar qëndrimin e Aliancës për Armërinë e Kosovës për këtë mbajtjes ose jo të këtij referendumi. Ne kemi pas një qëndrim të qartë, për cilin si subjekt politik, i bëdhe kryetari e ka bu publik, konsiderojmë dhe vlerësojmë se një referendum i tillë është një sulm ndaj sovranitetit dhe shtetit Kosovës në një anë, dhe në anën tjetër kemi thonë që veprimet e tilla që në fakt kanë tendencë armiqësore duhet të ndalen nga Serbia. Pra kemi dalë kundër jo për shkak të qeverisë Kurti e as për shkak të pozicionit të, që kanë bënë, për shkak se ne po shihet qartë që zoti Kurti edhe me ftesën e sonës se janë zakonshme, mirëpo edhe me qasjen e tij si e domon që nuk i ka guximin e shtetit të burë shtetasit me marrë qëndrim, ka lyp sonës janë zakonshme, kur ka mujtë me ushtronit e tyrë kushtetuese që e ka në qeveri, mirëpo ne nuk i ikëm kësaj, do të marrim pjesë në sonës, e që ofse ndodhe do të... Qa do ndodhe besë në knesën e këtë sonës? Ja, për këtë duhet të apit në zyrën e kuvendit se nuk kam informacion. Ne kemi marrë një informacion që nora 2 do të ndohë një seancë e jashtëzakonshme, e tjerë nga vendendosja, e dinë pozicionin e qeverisë, sikurse që opinioni publik e dinë pozicionin e aleancës. Që qënë në tema kombëtare nacionale. Burë shtetasit duhet të luajnë rolin e vetë. Në interes kombëtar dhe nacional, është merujtë sovranitetin e vendit tonë, si kurse që është, po ashtu të e përmenënësi me e ndërtu, me i mbajt, me i mbajt, mardonet në shqizë dhe bashkuat Amerikës dhe vendet mike që ka një pozicion dhe në deklarat. Por të vendet mike, besni përshirë shtetë dhe bashkuat Amerikës, po kërkojnë që kërë referendum të mbohet? Po, po, në shqo, të tash këtu është esenca. Esenca që ka po flasë, unë e po flasë kështu. Në një onë, e ke, do më thonë, një pozicion me të cilin, me të këtë vetërin politik e rrën vendin, e rrën shtetin. Nuk e lehen referendonin, djetër e kimi një pozicion shumë qartë, është i dashkot Amerikës. Duhet, kërë një një zikurte, do të këtë shumë kujtes në të ardhën, mësme dhe pru vendin në këso situate. Mësme pru vendin këtë situate, për shkak se të dy situatat, të më njën pështira, o shumë pështirë, dhe më thonë, me pas papar të shmëri, me vendin mik, me partnerin tonë strategik, që në ka ndimu me ushliru, dhe në ka ndimu se në dërterim, se në bashkët Amerikës, sigur se që tyve në punë të rojnë, me arë, ashtu, me mbajtë referendumën në Kosovë. Pra kjo duhet i para pri, gjithë mund të që është të diskutohen, shtërhodhohen, të analizohen, dhe si të kime vështërsi, mos me prunë kuvend, për me marë rezoluta, po me marë e deklarat, me ndo. Pra kur po është mështë, po e lypë kuvendin, e lypë opozitën, e lypë partit politikit, e lypë aleonsën, për po është lirë, atë në regullë. Pra në këtë këptim duhet këtë kujtës, përshkak se veprimet e tila, ashtu qëre, e kanë efekte të cilat pastaj po është po merkohë me i riparu. Faleminderit shumë.